Zbulimi i pronarëve që janë pas kompanive të regjistruara në vendet offshore është qëllimi i nismës së deputetit Agron Shehaj. Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, ai thekson se janë miliarda euro që shkojnë për subjekte që nuk dihet se kush fshihen pas, duke stimuluar edhe korrupsionin. Mbi 1 miliard euro të taksapaguesve shqiptar që shkojnë në llogari të panjohura offshore, pas të cilave qëndrojnë individ që duan të mbeten të fshehur. Mund të jenë zyrtar të lartë, ministrat qeverisë dhe potencialisht edhe vetë kryeministri. Sipas tij duan marr masa për të ndaluar kontratat me kompanitë që fshehin përfituesit real, duke shtuar se vendi ka nevojë për transparencë. Është e pamohueshme që niveli i korrupsionit është pengesa kryesore e zhvillimit të këtij vendi. Qëllimi i këtij projekti ligji është të ndaloj që shteti shqiptar të bëj kontrata me kompani offshore, sepse nuk ka dyshim që sot pas çdo kontrate me një kompani offshore fshihet një politikan. Në seancën dëgjimore, majoranca kërkoi bashkimin e nismës me një tjetër projekt ligj të paraqitur nga Jorida Tabaku, çka solli edhe përplasje me opozitën. Tash nisëm me koleges deputete Jorida Tabaku dhe kur të bëhet shqyrtimi i nismës, sot ishte vetëm prezantimi, do të shqyrtohen së bashku për efekt të parimit të koezionit të nismave. Megjithatë, do të jetë diskutimi nen për nen dhe votimi në seancë që do të vendosë nëse draftet do të miratohen apo rrëzohen.